Efi publikon ditën e sotme një foto dhe video në profilin e saj në Instagram, ku duket mjaft tërheqëse dhe shumë simpatike. Efi u bë mjaft e njohur në emisionin e dashurisë, pa dyshim që ajo arriti të rëmbente zemrat e fansave të saj, por edhe të publikut. Ndërkohë, Samiu dhe Mevlani ka qenë dy ndërdjem të cilët kanë patur më së shumti takime me Efin. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por që ajo vendosi të largohej single nga programi i dashurisë, duke mos dalë me Samiun i cili që deklaruar për të. Ndërkohë ajo po vazhdon të shijoj jetën e saj tashmë jashtë emisionit.